Një ofensive rrufeshme e Ukrainës i ka dhënë dinamik të re luftës në këtë vend. Brenda pak ditësh, forcat ruse janë tërhequr nga disa pozicione në verilindje dhe qytetet, njëri pas tjetrit kanë rënë sërish nën flamurin kaltër e verdh. A është kjo një pikë these në luftë apo një lajm tjetër i ditës? Shikues të nderuar, përshëndetje, mirë se vini në edicionin e ri të ekspozes magazinës së përjavshme televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Ukraina ka rikthyer mbi 6.000 km² të territorit të pushtuar nga forcat ruse, ka thënë presidenti i këtij vendi Volodymyr Zelensky. Shifrat e tij nuk kanë mundur të konfirmohen në mënyrë të pavarur, por Ministria e Mbrojtjes së Rusisë ka pranuar se ka tërhequr forcat e saj nga disa qytete në rajonin verilindor të Harkivit. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka vizituar të martën e 14 shtatorit qytetin e rikthyer të Izjumit, një qendër strategjike hekurudhore. Напевно, можна окупувати території нашої держави, але точно неможливо окупувати наш народ, українських людей. Zëdhënësi i Ministrisë Ruse të Mbrojtjes Igor Konashenkov ka thënë se forcat ruse janë tërhequr nga disa qytete për t'u rigrupuar. Для достижения заявленных целей специальной военной операции по освобождению Донбасса принято решение перегруппировать российские войска, находящиеся в районах Балаклеи и Изюма, для наращивания усилий на Донецком направлении. Balaklia, qytet me 25.000 banor, ka rënë nën kontrollin e forcave ruse qysh në muajin mars. Vendasit nuk kanë mundur të fshehin gëzimin kur kanë parë hyrjen e ushtrisë ukrainase në qytet. Мы даже пирожков напекли, как раз получилось, что они к нам подъехали, мы их угостили тазиком пирожков. Rusia ka nisur pushtimin e Ukrainës në shkallë të gjerë në fund të shkurtit. Konflikti është më i madh në Evropë që nga lufta e dytë botërore. Kombet e Bashkuara kanë konfirmuar më shumë se 5.500 civil të vrarë dhe mbi 6.6 milion të zhvendosur. Humbjet ushtarake janë po ashtu të mëdha, mbi 9.000 ukrainas të vrarë dhe mbi 25.000 rusë, sipas vlerësimeve të inteligjencës perëndimore. Në vitin 2014, Rusia ka aneksuar ilegalisht gadishullin Ukrainas të Krimes dhe nga shkurti ka marrë nën kontroll rreth 20% të shtetit fqinj. Zyrtar Ukrainas të Mbrojtjes thonë se rikthimi i territoreve në verilindje është një moment kritik për ta. Дійсно поворотна точка війни, тому що вона показує вмотивованість і силу української армії. Попри те, що Росія на сьогодні переважає у кількості зброї. Në perëndim shprehen të rezervuar. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Joe Biden ka thënë se ukrainasit kanë bërë përparim të madh, por është vështirë të thuhet nëse kjo është një pikë these ose jo. Unë mendoj se do të jetë një rrugë e gjatë, ka thënë Biden. Gjashëm është shprehur edhe Ministri e Mbrojtjes e Gjermanisë, Christine Lambrecht. Es ist auch schwer einzuschätzen, denn wir wissen nicht, wie die Russen jetzt darauf reagieren. Aber es ist auf jeden Fall ein deutlicher Erfolg und der zur Destabilisierung Russlands beitragen wird. Analistët perëndimor u atribuojnë fitoret e fundit të Ukrainës taktikave të mira, planifikimit me kohë dhe moralit të lartë. Por me gjithë përparimin, Ulrich Brückner, profesor i shkencave politike në Universitetin Stanford në Berlin, kujton se rusët kontrollojnë ende 1/5 e territorit të Ukrainas dhe thotë se është herë të flitet për pikë kthese. This is just a small chunk of what has been occupied, and of course every kilometer and every village and town matters, but I think it's far too early to draw fundamental conclusions like this is a game changer or now the war has turned into something that will only end with the complete liberation of the Ukrainian territory. Duke folur për ekspozen, Brückner shton se avancimi aktual i Ukrainës mund të kalojë si lajm i ditës dhe java tjetër të duket ndryshe. Ai thotë se Rusia ka fuqi të madhe ajrore dhe se është vështirë të parashikohet nëse vrulli i Ukrainës do të vazhdojë apo do të qetësohet.
Seth Johnson nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare në Washington thotë se sfidë për luftëtarët Ukrainës që të mbajnë këtë momentum do të jetë logjistika, sidomos me afrimin e stinës së dimrit. Can the Ukrainians get sufficient amounts of munitions forward deployed to its forces? Can the Ukrainians get sufficient amounts of petroleum, oil, lubricants to forward deployed vehicles? Can they get sufficient food and blankets and medical supplies? All question marks, although the Ukrainians are operating on Ukrainian territory, so probably will be easier in many ways than for surrounded Russian forces operating. Also, it'll be important to watch how the Russians are able to reconstitute themselves and move into entrenched positions. This war is by no means over, but the Ukrainians certainly have struck a short-term blow anyway against the Russians. Sipas analistëve, kjo është disfata më e keqe e forcave ruse që prej tërheqjes së tyre nga Kievi në fillim të prillit. I pyetur për ekspozen nëse rusët do të jenë në gjendje të rigrupohen së shpejti dhe të kundërsulmojnë në verilindje të Ukrainës, Jones përgjigjet. The Russians do have a relatively large army. It's been ground through pretty significantly, but they do still have a fair amount of artillery, not a lot of precision guided, but they still have artillery left. And if they get help from not just the Iranians or the North Koreans, but if they get help from the Chinese down the road, that would be an interesting dynamic. Rusia është nën sanksione të fuqishme të perëndimit, i cili Ukrainën në anën tjetër e ndihmon me armatim. Ka pasur raporte se shumë ushtarë rus kanë braktisur tankët, automjetet e blinduara dhe municionet derisa kanë ikur nga qytetet e çliruara. Zëdhënësi i Kremlinit, Dmitri Peskov, ka thënë se presidenti rus Vladimir Putin është në dieni për gjithçka që është duke ndodhur, por nuk ka komentuar kundër ofensivën ukrainase. Nga fillimi i luftës ka pasur frikë se Putin, nëse ndihet i humbur, mund të kalojë në taktika më ekstreme, si përdorimi i armëve kimike ose i armëve taktike bërthamore. Ai ka vënë arsenalin e tij bërthamor në gjendje gatishmërie që në ditët e para të luftës, por nuk ka pasur ndonjë shenjë të lëvizjes. Seth Johnson nga Qendra për Studime Strategjike dhe Ndërkombëtare thotë se ditëve të fundit ka monitoruar publikun rus dhe se disponimi atje duket i përzier. Some have openly talked about negotiations. Some have openly raised questions about whether the Russian military campaign is winnable. But there are others, particularly from some of the nationalist side, that have pushed for more drastic steps, potentially mobilization of Russian forces. Some have talked about the use of chemical, biological, or potentially even the threat of tactical nuclear weapons. We're treading now in dangerous territory. A ka shanse që palët ndërluftuese të ulen dhe të bisedojnë? Përgjigjet Ulrich Brückner nga Universiteti Stanford në Berlin. Well, talks will be the only solution to end this. There won't be any military solutions because they are simply intellectually hard to think. Because if Ukraine kicks Russia out and it's a massive defeat, that would be the end of the Putin regime and he can't afford it. What you could potentially negotiate is a ceasefire, but not something that could count as a lasting, stable solution that would also bring the West to a position to end the sanctions and reach out and find a new happy relationship with Russia. Lufta është në muajin e 7 dhe asnjëra palë nuk duket e gatshme për bisedime. Suksesi ushtarak i Ukrainës në anën tjetër është i lidhur ngushtë me dërgesat e armëve nga Shtetet e Bashkuara dhe vendet evropiane. Vetëm Washingtoni ka dërguar më shumë se $5 miliard pajisje ushtarake në Kiev që nga fillimi i luftës. Por sa më shumë që zgjat lufta, bashkëbiseduesit e mi thonë se aq më të mëdha janë gjasat që në perëndim të çahet uniteti kundër Rusisë, sepse rritja e çmimeve të energjisë dhe inflacionit mund t'i detyrojë politikanët perëndimor të fokusohen në frontin e brendshëm.
Andaj çdo parashikim për jetën apo dinamiken e luftës është I rezervuar. Shikues të nderuar, kaq për këtë edicion të ekspozes. Ju vazhdoni të na përcjellni në webfaqen tonë në internet evropaelir.org, si dhe në rrjetet sociale Facebook, Twitter dhe Instagram. Faleminderit që na ndoqët, të bashkë takohemi të premtën e ardhshme. Mirëmbëjtje.